I konsideruar si një nga nominimet më të forta në këtë pikë të lojës, kurioziteti se kush do të largohet, mes Danjës, Eglit, Gjestit, Laertit dhe Valbonës, Olës dhe Rozanës është tepër i lartë. Sondazhet të shumta janë hapur për të pyetur publikun se kush do të largohet dhe përqindjen më të lartë si asnjëherë më parë e ka Ola me 70% të votave, e ndjekur nga Danja me 30% të votave për t'u larguar, e më pas banorët e tjerë si Egli, Gjesti, Valbona dhe Laerti si një konkurrent i vetëm dhe Rozana me 0% të votave për t'u larguar. Megjithatë, rezultatet ndryshojnë nga momenti në moment, ashtu siç ndryshojnë edhe dinamikat e lojës. Kujtojmë se këta banorë shkuan në nominim nga një mënyrë e veçantë e Vëllait të Madh, ku të ndarë në tre grupe, banorët duhet të zgjidhnin emrin e një banori unanimisht. Grupi i parë zgjodhi Olën, i dyti Valbonën e Laertin, ndërsa i treti nuk ranë dakord dhe shkuan të gjithë, Rozana, Egli, Daja dhe Gjesti. I konsideruar si një nga nominimet më të forta në këtë pikë të lojës, kurioziteti se kush do të largohet, mes Danjës, Eglit, Gjestit, Laertit dhe Valbonës, Olës dhe Rozanës është tepër i lartë.